pas dite asaj date do të niste mosbindja civile pa kthim e Partisë Demokratike dhe Opozitës. Por ditën e djeshme opozita mbajti protestën e radhës tek Bashkia e Tiranës, e cila në fakt ishte një protestë krejt normale. Opozita mosbindjen civile e ka part-time apo full-time, zoti Berisha, pyetja e parë. full time, mosbiden civile e ka dhe daket full time, ju garantojnë ju, kurse protestat nuk mund të shuhën, do të nëzisten edhe të tjera ku do që janë. pyetja e radhës. Zot e Berisha në këto vitet e fundit të paktën janë tre grupime të tjera politike të dalë nga Partia Demokratike. Është Partia Mundësia Gronshehajt, ish deputet i Partisë deputet pra aktual, por ish deputet i Partisë Demokratike, Partia Djathtas e prezantuar ditën e sotme nga Enkelet Dalibeja dhe tre deputet tjerë po të partiz demokratike tashmë jashtë grupit parlamentar të kësaj force politike dhe lullëzim basha. Disa nga këto uh, parti politike, por konkretisht, ditën e sot me partia djathas 1112 është prejur se ne nuk i bashkojmë votat me uh, kandidat Sali Berisha për krej minister. Pyetja ime është, Sali Berisha, a do ta ridiskutonte uh, po, uh, kandidaturën e ti për krej minister për të maksimalizuar votat e demokratve për gjetur një tjetër kandidaturë konsensuale për krej minister? Së pari njerë, për tau-tau partit, si të është kjo e fundë që përmenë dhe ti, e kupton vetë që në imë e sali berishës. Së dyti, për bizat anti-opozit të Edi Rams është i njëti qëndrim. Partia demokratike është e gatshme të bashkëpunoj dhe të bashkohet me dhe gjitha formacionet politike që kanë objektiv kërësor largimin e Tiranes nga pushteti, krimin e qeverisë teknike dhe zgjedhjet e lira. Kjo është qëndrimi. Vim tani të thelbi i pyetjes. Ata të cilët mendojnë se duhet përcaktojnë kryeministrin e Shqipërisë jashtë vullnetit të zgjedhë dhe shqiptar, ata janë në një variant talëbante politikës, janë fundamentalistë, janë veglat e diramsë dhe mund të veshë shumë epitete. Asë sa Liberisha dhe asë njëri tjetër, asë njëri tjetër, nuk mund të përcaktoj përvesh shqiptarve atë që ata duen në drejtim. Në qofë se ndalësh në tre vitët e fundit karjerës politiket sa liberishës, thelbi kësaj beteje është vetëm kjo i ashtë rësëpon. Unë isha një deputet de facto në largim. Por një vendim i sponsorizuar nga mafja nga Edi Rama dhe George Soros, me qëllim në vetëm për të për një Shqipëri me fasadë opozitë në funksion të Edi Rams, për të diktuar Shqiptarëve se kush duhet jetë në kryet opozis, pra në rast një grusht shtetit mirë filt kundër sovranitetit të Shqipris, e them dhe njëherë, grushtet e shtetit nuk janë vetëm përmbysja e qeverisë. Sigurisht qeveria është mbarë se sovranitetit të jashtëm dhe për aqësa është në aksione edhe të brëndshëm, por në barë se e vërtet e sovranitetit të brëndshëm është opozita. Dhe ata që përpichen të rënojnë opozitën, ta dekapitojnë apo të caktojnë asaj kretarin, ata janë puqist që shkelin ligjin komtar dhe nërkomtar dhe ligjit e vendit të tyre. Pra, të imaginosh ti apo nojë tjetër se Sali Berisha, do lëkunët nga këj pozicion të cilin a e pranoj si një mision në emër të qenjes shqiptar që i thot mikut mik por që din të i thot vetës zot si të kanë kodin e ti të, të lasht në ruaj nga miqë se nga arë miqë truhen vetë. Pra, është iluzive të mendosh se për hirë të mafjes shqiptare ndërkomtare, sa liberisha do të qedoj, kur, kur, kur.